أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريمة لندريمة إتاكوين باتم الله عز وجل صلوات وسلامة يدروي محمد عليه الصلاة والسلام وشهد مشير أزود جل وعلا شعب تفامين نتيم Shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, jemi në ligjëratën e radhës të ciklit ligjëratave një porosi profetike për ty. Jemi në porosinë e radhës ku pejgamberi alayhis salatu wassalam në këtë porosi na tregon për tre gjëra të cilat janë shpëtuese. Nëse kujtohet të kalurën, kemi folur për gjërat që janë të dëmshme edhe janë shkatëruese për besimtarin. Gjënët e cilat dhe ka cek, alejhi salatu wassalam. Nësa pejgamberi alejhi salatu wassalam në ka tregu në këtë porosi të radhës në lidhe me tre gjërat e cilat janë shpëtuese. Por nga çka janë shpëtuese? Janë shpëtuese nga dënimi i Allahut azze wa xhel. Qoftë dënim në varr, qoftë dënim do thot nesër kur do dalmi me dhollë gari para madhërisë së Zotit xhelle wala. Porosinë në fjalë e ka transmetuar sahabiu i nderuar i pejgamberit alejhi salatu wassalam, djali i Omer ibn al-Khattabit radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Omeri. Hadithin e vërtet ku thot se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Thalathun munajjiyatun." Tre gjëra janë shpëtuese, tre gjëra në kuptimin e fjalës tre vepra. E para është al-adlu fil ghadabi wal ridha. Drejtësia, mbajtja e drejtësisë apo drejtësia në dy gjendjet, si kur je i hidhur, kur je nervoz, me mbajtje drejtësinë gjykim të folur, apo edhe drejtësia kur je në knasi, kur je i kënaqur edhe i lumtur dhe i gëzuar. Wal qasdu fil faqri wal ghina. Pastaj është maturia në varfëri dhe në pasuri. Me pas maturi kur je i varfër, me qeni matur në menaxhimin e pasurisë apo edhe harxhimin e saj. Me qeni matur në gjenje kur je i pasur, mos me bo shpërdorim të pasurisë. Edhe treta është wa khashiyatullahi fi sirri wal alaniyati. Frika ndaj Zotit xhelalu ala. Ta kesh frikë Zotin e madh kur je në veçmi, por edhe kur je në publik. Pra muslimani në të gjitha gjenjet, do thotë është i drejtë, është i matur dhe i friksohet Allahut, sikur është vetë, do thotë kujdeset që mos bëje diçka që e hidhën Zotin, mos flasë diçka, mos veproje, mos shikoje, por dhe një gjë e tillë e bën në publik, nga sa është i njëjtë, sikur është vetë, sikur është në publik, pra nuk është njëri me dy fytyra. Ky hadith i pejgamberit alayhis salam na tregon tre gjëra të cilat janë shpëtimtare. A hadithin që falëm para këtij, tre gjëra që janë shkatëruese. Që do thotë, nuk janë vetëm këto tre gjëra shpëtimtare, ka edhe tjera, por i ka veçuar pejgamberi selam këto treja, do thot të cilat janë nga më kryesoret dhe të cilat e shpëtojnë robin e Zotit xhelalu ala, nëse ai praktikon në donjë dhe në ahiret me lejen e Zotit xhelalu ala. Ky hadith realisht është hadith do thot një nga se pjesa e hadithit e para ishte do thot që folëm ligjatën e kaluame ishte për tre gjëra shkatëruese, nëse tjetra është për tre gjëra të cilët janë shpëtuese, do thot për besimtarin në ditën e llogarisë para Allahut azza wa jall. Dhe normalisht Allahu ka përgatitur xhehenemin për ata që janë rebelu, ka përgatitur dënimin nga më të ndryshme, por shpëtimin nga xhehenemi, edhe nga dënimet e ndryshme të Zotit xhelalu ala, vjen si pasojë praktikimit të këtyre tre gjërave, tre veprave përmes të cilave robi mund të shpëtojë nesër kur do dalë para Allahut azza wa jall. E para prej veprave është el adlu fi le ghadabi wal ridha. Mbajtja e drejtësisë. Drejtësia sikur je në gjendje hidhrimi, po edhe sikur je në gjendje knaqësie, kur je i lumtur. Drejtësia është parimi i madh i Islamit. Është veçuri e fesë Allahut azza wa jall. Nga se Zoti xhelalu ala është i drejtë. Ai e ka ndalu pa drejtësin. Për të arsye, Islami është ndërtuar mbi bazat të drejtësis. Është parimi madh i fesë Allahut azze u gjelë. Dhe Allahu
na ka urdhru që veprojmë drejt, mirë po para se gjithash, na ka urdhru të besojmë drejt, të flasim drejt, të gjykojmë drejt, të veprojmë drejt. Kjo është ajo që kërkon Zoti nga ne. Të jemi besimtar të drejt, të flasim, të punojmë, edhe të veprojmë drejt. Për drejtësinë Allahu ka zbrit shumë ajete në Kur'an. Ka folë për te në shumë vende. Prej tyre thotë Zoti Xhelalu ala sura Nahl, ajeti 90, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allahu urdhëron për drejtësi, bamirësinë, ndihmën të afërmëve. Parimi i drejtësisë, të ndëruar vëllezër edhe motra, duhet me qenë prezent tek besimtari dhe besimtareja në çdo porë të jetës, në çdo moment të jetës. Edhe nëse kjo drejtësi është kundër teje, edhe nëse kjo drejtësi të bën dëm tyje në aspektin që duhet me fol drejt çka ka ndodhur, duhet të gjykosh drejt çfarë ka ndodhur, edhe nëse gjë e tillë është kundër nefsit ton, kundër epshit ton, gjyko drejt se drejtësia do thotë është prej të parëve, do thotë fesë e Zotit Xhelaluala. Andaj gjyko drejt edhe nëse kjo është kundër krijesës më të afërm dhe më të dashur nga lloji njerëzor pas pejgamberit selam, pra ndaj prindëve tu. Kur ata janë gabim, tregoj që i gabim jeni, mos lisni kështu, mos zaproni kështu, mos gjikoni kështu. Pra drejtësia është një element i cili duhet me na shoqëru sa të frimojmë me këtë dunjë. Nëse me drejtësi ngritemi lart e Allahu azza wa jall. Për të syrë, ku largohet drejtësia, largohet edhe bereqeti nga mesi i njerëzve, familjes dhe shoqërisë. Allahu azza wa jall thot në surën Nisa, ajeti 185, Ja ju alladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. O ju që keni besuar Allahu azza wa jall, bëhuni zbatues të palekundur, të paluhatshëm të drejtësisë, duke dëshmuar në emër të Allahut azza wa jall, qof kjo apo një gjë tillë, edhe kundër prindërve tuaj dhe të afërmëve tuaj. Pejgamberi alayhis salam na ka sqaruar që Allahu i ka urdhëruar edhe popujt e tjerë në librat e mëparshëm për drejtësi. Dhe se kush e ka zbatuar drejtësinë, ka pas lumturi dhe hare në dynjë dhe normalisht në ahiret. Dhe na ka urdhëruar neve që ta bëhemi dëmtimit të drejtë në mënyrë që ta arrijmë atë që na ka lajmëruar pejgamberi son, pra bereqetën në dynjë dhe në ahiret. Thot Allahu azza wa jalla sura Al-Hadid, ajeti 25, لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Ne i dërguam të dërguarit tanë me argumente dhe prova të qarta dhe të dukshme. Dhe bashkë me ta kemi zbrit librat e shejt dhe kemi zbrit peshorën e drejtësisë, që njerëzit të veprojnë drejt. Allahu thot pastaj në surën Shura, ajeti 15, "Wa umirtu li'adila bainakum." Allahu thot që pejgamber kanë thonë, jemi urdhruar të mbajmë drejtësi, të gjykojmë me drejtësinë mesin e juaj. Andaj nga kjo e gjejmë se pejgamberi selam kur e këshilloi Abu Dherrin, radiallahu anhu, që ka këshilluar plot këshilla, prej tyre i tha Abu Dherrit në hadithin që ka shënuar Muhamedi pjesa e hadithit, hadithi është sahih, ka caktuar që Al-Albani, thot wa amarani an aqul bil haqq wa in kana murra. Thot pejgamberi selam më ka këshillu dhe më ka urdhru që të flasë të drejtën edhe nëse ajo është e hidhur për momentin, që për mu të afërt me emir edhe për të tjerën. Andaj, thuje të vërtetën edhe nëse ajo është kundërteje, edhe nëse ajo është e hidhur, mirë për normalisht, shpesher pra din me pas, do thotë, pasuje të mira e vërteta. Pasuje të këshia ka gënjështra, për momentin mund është me ikë gjireve, mirë për pasaj zbulohen dhe dënimet vinë të një pasnjëshme. Andaj, Allahu në ka urdhëruar që ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Tutuni Allahun dhe flisni drejt, folni të vërtetën, largohuni nga gënjeshtra. Dhe pejgamberi sa do të thonë normalisht, është munduar që thotë me i nxit shokët e tij për drejtësinë, nga se drejtësia është një thesar i çmuar dhe një diamant i cili ka shumë vlera të mëdha. Kuptohet, njerëzit në përgjithësi thotë kur janë nervoz, ata realisht nuk dinë çka flasin, e lemu me fol drejt. Ata nuk dinë edhe çka gjykojnë, e lemu me gjyku drejt. Por atë arsye, pejgamberi sa më kanë nxitë dhe gjykuasit që mos me gjyku kur janë gjithë nervoze. Shkak se shumica gabojnë, shumica anojnë ka keq.
Andaj, mos shiko kur je nervoz, do thot desa të qetësohesh. Ose gjyko, do thot kur je nervoz drejt edhe kur je mirëqenie dhe i qetë drejt. Kjo është prej veprave shpëtuese me lejen e Zotit xhelalu ala, si në dunjë ashtu edhe në ahiret. Ebu Huraira tregon që erdhi një burrë te pejgamberi sa të sa në hadithin e Buhariut, edhe i tha pejgamberit: "Eusini, më jep një këshill, më këshillo." Tha pejgamberi: "La taghdab, mos u nervozo, mos u hidhro." Tha raddada miraran, shpesh e ka përsërit burri kërkesën: "O pejgamber, më këshillo." Tha la taghdab, mos u hidhro. Për të treguar që ka rëndësi që muslimani të jetë në të gjitha aspektet e jetës, do thot, i drejtë, sikur gjykon, sikur flet, por edhe sikur vepron. Amr ibn Yasir thot se e kom dëgju pejgamberin alayhis salam duke bëu dua, që këtë dua ka shënuar Imam Ahmedi në musnedin e tij, dhe Sheikh Shuaib Barnauti e ka saksuar. Doaja është kështu: Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika al-khalq ahyini ma 'alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li as'aluka khashyataka fi al-ghaib wa ash-shahada wa kalimata al-haqq fi al-ghadab wa al-ridha wa al-qasd fi al-faqr wa al-ghina wa ladhdhat an-nazar ila wajhika wash-shawqa ila liqa'ik wa a'udhu bika min dharra'a mudirra ومن فتنة مضلة اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهديين والله تلوتم بريت دي استوند بتفشاتا تفوس استوند بكريسات ما يبيت أسا يت أش ما مير برموا إذا ما نصت أفدس نصف ديك أش ما خير برموا والله ونقول قيت ما يابش فريق نيته كل يوم فات إذا كل يوم حبتزي تطد من يرز Dhe të lutëm që të them fjallën e drejt dhe të vërtet, si kur jom i zemrum, po edhe kur jom i knashim e hidhrum. O Allah të kërkoj maturi në vërfri dhe pasuri, të kërkoj mirësi që nuk humbet dhe shterohet, të kërkoj knasin e shikimin dhe fytynë të ndë, të kërkoj të mështosh malin dhe dashurin për takimin me ty, pa vështësit e dëmshme dhe asme ndo një sfrot që të humbet. O Allah në zbukro me stolin e besimit dhe në bën njerëz uzuas dhe të uzuar i arëbranimin. Dhe shumica e djetarve, Selefu Salih, parëve tonë, e kam bo këtë do dhe e kam praktiku që Zoti xhelalu ala vazhdimisht me bo që ata me fol drejt, me gjyku drejt edhe me vëpru drejt. Ata Ibn Rabah ka thonë, nuk ka diçka për të cilin kanë qarë djetarë dhe fund të jetës të tyre më shumë se sa për ndonjë hidhrim apo nervost nga cila kanë folër gjyrat të pahishme dhe kanë reziku pranimin e punës e mirë dhe normalisht e kanë rreziku që jeta e mirë e tyre të kthehet në të keqe. Thot 50 vite apo 60 vite do thot e kanë pas apo 70 vite me dert se mos flasin diçka që do thot gabojnë apo nuk flasin drejt apo kur janë gjeni hidhrimit nuk e flasin të vërtetën. Por ata i lumi ai vëlla apo motër që beson drejt Zotin xhelalu ala, që gjykon drejt, që flet drejt, që vepron drejt me lejnë Zotë i Gjellohale, këta njerëz bura dhe gra, me imanin besimit dhe me këtë cilësi do të jenë të shpëtuar, pra në dunja dhe në ahiret, dhe do të kenë vendet e posashme të Zotë i Gjellohale. Për të syrë ka thonë pejgamberi alayhis salam në hadithin e muslimit, innel muqsitina inda Allahi ala manabira min nur, Allahu Akbar. Vërtet, pa pikë dyshimi, njerëzit e drejt, flasin, gjykojnë, veprojnë drejt, ditën e gjykimit janë në mimbere, në vende të ngritura dhe të dalluara, ditën e gjykimit, të cilat mimbereve dhe vende janë nga nuri dhe drita. Për ta syje, me drejtësi është përhap kjo fe, shembull në Andaluzi spojnë pa luft, për shkak se kanë qenë tregtarë të drejtë, të ndershëm, edhe kanë po njerëzit që Islami i dhan ata me drejtësi, asnjëherë me gënjy. Për ta syje, kjo drejtësia dhe feja e drejtë lë gjurmë të mëdha tek ata që e praktikojnë. Shpeshherë kur shohin njerëzit që ti je i drejt dhe Islami urdhon për drejtësi, atëre e kanë lehtë ta pranojnë atë që tu u asërvon atyre. Mirë po kur ti jepon të kundërt normalisht, sa të shfalë atyre, mirë po nuk marrin atë që ti u asërvon. Për këtë arsye, me drejtësi duhet me jetu, me drejtësi me vdek, me drejtësi me fol, me drejtësi me gjyku dhe vepru, me shpresën Zotin xhelalu ala që të jemi shpëtimtarë ditën e gjykimit. Kjo është pjesa e parë e procesit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të cilën porosia ka transmetuar vëlla Ibn Umeri, që e para ishte tre gjëra shkatruese. I cekom ato. Nëse ne këtë gjë fillojmë me hadithin apo pjesën e dytë të hadithit, tre gjëra
thot të cilat janë shpëtimtare. E para prej tyre el adlu fil ghadabi wal rida, drejtësia pra në knaci, në mirçenje edhe kur je i qetë dhe do thot drejtësia kur je i hidhrum. Wal qasdu fil faqr wal ghina, masuria në fukarallëk dhe në pasuri. Wa khashyatu llahi fi sirri wal alaniyati, dhe frika Allahut kur je vet dhe kur je në mas apo haptazi. Kjo ishte pjesa e parë që falem për to, pra el adlu fi rida wal ghadab, pra drejtësia në qetësi dhe kur je i hedhur. Allahu na mësof me qenë të drejtë, me qiku drejt edhe me fol drejt. Aje dhe më së miri, elhamdulillahi rabbil alamin.